të ndalemi te një rast tjetër, do shkojmë në Serbi. Në fakt të gjithë e mbani mend rastin e Nikola Sanduloviç, i cili urra barbarisht pasi vendosi lulen në varrezat e familjes Jasharin në Prekaz. Historia vazhdon. Ditën e djeshme ne ka kontaktuar vajza e tij, Klara Sanduloviç, e cila na ka treguar që babai i saj është kërcënuar sërish, kësaj herë nëpërmjet Messengerit, nëpërmjet disa videove. E kanë telefonuar dhe e kanë kërcënuar, bëhet fjalë për shërbimin sekret serb, BIA ndryshe. Klara, në fakt do kishim Nikola Sanduloviç në një intervistë, por për shkak se ai nuk komunikon dot të gjuhën angleze, për shkak të gjuhës serbe, cilën ai mund të komunikojë dhe kishte pak vështirë komunikimin, do të kemi vajzën e tij Klara Sanduloviç në këtë bisedë për ta treguar më shumë se çfarë ka ndodhur me babain dhe gjithë kërcënimet që ka marrë përgjatë këtyre ditëve. Klara, good morning. Good morning. Good morning, it's nice to see you again. Okay. To be honest, we would like to see each other, why not in a better condition, but we are still for another case. Is that true? So what happened this time? Another threat against your father? Çfarë ndodhi kësaj herë? Një kërcënim tjetër ndaj babait tënd? Many threats, to be honest. To give you a little history for your viewers, my father was lured out of his house by the BIA in a very sneaky and cunning way. A certain man was calling him on a video call and telling him that he will come in front of his house and threatening him. At that time, on 3rd of January, my father called the police and he went outside of his house. This man was calling him in front of the two policemen and he was telling him that he is just around the corner to make sure that my father is outside. And at that moment, just around the corner, secret police showed up in their official van and with two SUVs. 15 people kidnapped him and the rest is history. Clara, can you give me some seconds just to translate, Clara? Sometimes, in a few sentences, give me a little bit of space to translate. Clara, po na tregon një herë gjithë rastin çfarë ka ndodhur me babain e saj, Nikola Sanduloviç, në momentin që ai është rrëmbyer nga shërbimi sekret serb, është rrëmbyer, është rrahur, gjithë mbani mend edhe videot virale të cilat u postuan në rrjetet sociale. Është telefonuar një nga ngjarje dikush shumë të rëndë dhe tashmë jemi në fazën ku ai është kërcënuar e telefonuar nga dikush. Pra bëhet fjalë vetëm për të shtuar edhe një detaj, në fakt nga përkthimi i Gretës, është telefonuar dhe më parë nga i njëjti person dhe kështu ka qenë shkaktarja i rastit të parë. Pra në rastin e parë dikush e ka telefonuar, ka qenë Nikola Sanduloviç ka telefonuar policin dhe kanë qenë duke e pritur jashtë policës së bashku me shërbimin sekret të këtij individit. Tani çfarë ka ndodhur? Ndodhi çfarë ndodhi pjesë e historisë. Sot jemi në të njëjtën situatë. Now what happened these days? Just 2 nights ago, this man called again, saying that he heard that my father is getting better and that they are going to come again. I njëjti person ka telefonuar babain tim, duke qenë se ka marrë vesh se ai ndodhej në gjendje më të mirë shëndetësore dhe ka thënë që do të vijë sërish. So he was threatening him that also the treatment that my father got from the government was not enough for him, obviously, and that he should wait that they will come again to his house. And simultaneously he's getting a lot of threats from other people as well. Dhe përveç atij ka marrë shumë kërcënime nga shumë njerëz. But how did you know that was the same person as in the beginning? Did you see his face? Nga e di që është e njëjti person që e ka telefonuar më përpara. Keni parë fytyrën e tij? So while this man was calling on a video call, we made a screenshot. So the question is, who is this man from the picture? Is he just cooperator of the Secret Service or he works directly for the Secret Service? And I would like to know his real identity. And now there is a chance for the government to show either they are standing behind him, so this is the person. Klara po na tregon që ndërkohë që ka telefonuar babain e saj, ky person i ka bërë dhe një video call. Në momentin që ka bërë një video call, Klara ka mundur të bëjë një screenshot fytyrës së tij, por pyetja në këtë moment nuk është më a është personi më parshëm, po është
kush është ky person? Pra Klara do të di për identitetin e këtij personi dhe tashmë mendon që dhe qeveria ka një informacion më të detajuar nëpërmjet fakteve. Yes. Pra, në këto momente që ne flasim, këto janë disa nga screenshotet, pra janë fotot të cilat janë marrë nga celulari, nga bisedat, dhe mes tyre është edhe fotoja e një personi. Pra, fotoja e një personi, të cilës i kanë bërë screenshot, është një personi cili e ka rimarrë me sa duket Nikola Sanduloviç në video call, pra në një telefonat me video, dhe tashmë Klara pyet, a është një bashkëpunëtor i shërbimit sekret, apo është një antar i shërbimit sekret? Clara, why did your father answer the phone, if I may ask you? Pse baba ju përgjigj? Was this number registered on his phone? Kësaj telefonate. Ishte një numër telefoni regjistruar në telefonin e tij? No, he received the call by Facebook Messenger. Ai e mori këtë telefonat në Facebook, në Messengerin e Facebookut. And of course, he just wanted to see who is sending him threats. Dhe patjetër ai donte të shihte se kush po e kërcënonte atë. So the call came after the threats. Pra, telefonata erdhi pas kërcënimeve. After the threats, my father is not a coward, you know. Babi im nuk është fikacak. A very honest man. Është një burr i ndershëm. When you are kur je i ndershëm dhe je i pastër, ke qëllime të pastra, nuk ka pse ai të shmangët dhe t'i largohet këtyre telefonatave. Por neve nuk na shkonte mendja se personi që fshihej pas telefonat ishte një person i shërbimit sekret serb. And what that person did he say to your father during that video call? Çfarë i tha ky person babait tënd gjatë asaj video calli që kishte? That he is a traitor, that he is going to be killed, that se babai i Klarës është tharë, se do vritet dhe askush nuk do të di se ku do të jetë varri i tij dhe kjo do ndodhë së shpejti dhe shumë gjëra të tjera. The timing of all this is very interesting because just before the new calls that we got from him, Vuçiç was mentioning my father on a daily basis. Por interesante thot orari kur u telefonua babai im, sepse në fakt edhe Vuçiç ka qenë përgjatë asaj dite duke folur vazhdimisht për babain tim. Dhe kjo e lidh. So you are connecting the person who called your father with the president of Serbia, Aleksandar Vuçić, that they have a connection, para po e pyesën se është një lidhje mes presidentit edhe personit që ka telefonuar babain e saj duke kërcënuar për vdekje? Sorry? So, my question is, are you connecting the person who called via Facebook Messenger your father with what Aleksandar Vuçić said for your father? Aleksandar Vuçić controls the secret service. This man works Aleksandar with the Vuçić secret kontrollon shërbimin sekret serb. Ky njeri që më kontaktoi babain punon te shërbimi sekret serb. E akuzoi në mënyrë të drejtë për drejtë Vuçić që ndodhet pas torturës që i ka ndodhur babait tim, që është një torturë dhe shkelje e të drejtave të njerëzit, por ende ne nuk kemi një përgjigje. You don't have any answer about what happened to your father? Ende nuk keni një përgjigje nga çfarë ndodhi babait, even from the international institutions, as nga organet, institucionet kombëtare? International institutions are very interested in this case and they are closely following the developments. Institucionet ndërkombëtare janë shumë të interesuar dhe po ndjekin ngjarjen, por kemi nevojë për një përgjigje nga qeveria. Pse është arrestuar? Ai është akuzuar nga diçka babai im? Sepse çështja po mbahet pezull dhe gjithë po e shmangin këtë. Dhe ne duam të dimë se çfarë do ndodhi me padinë që ne kemi bërë ndaj BIA që është shërbimi sekret serb, but still you don't have any answer at all. Pra nuk keni asnjë lloj përgjigje. Why it's being paused your accusations in your case for BIA? Pse po mbahet pezull situata dhe akuzat që keni ngritur ndaj shërbimit sekret serb? They are not going to admit that they tortured the man. Ata nuk e pranojnë që kanë torturuar. Ata kanë pranuar vetëm se e kanë marrë dhe e kanë pyetur.
how he ended up in an Po askush nuk shpjegon se si ai përfundoi në një spital në atë gjendje fizike, kështu që ky është një lloj problemi shumë i madh për shtetin dhe sigurisht për audiencën ndërkombëtare po ashtu. Ata janë duke u përpjekur për të fshehur provat që i lidhin NBA-n me torturat që i ka ndodhur babait të Klarës. Klara, we were showing some minutes ago some of the threats that they sent to your father via Facebook Messenger, if I'm correct? Yes. Do you know these people or these are fake accounts? E pyes për këto mesazhe të cilat ne po shohim, janë akaunte fake apo i njeh këta njerëz, apo mund ketë edhe kërkuar për ta? These are all fake accounts. Këto janë gjitha akaunte fake. To call on the call, and he is confident enough that no one is going to find him because he has a very big protection of the Secret Service. But who has a protection? I didn't. It will be found out sooner or later who this man is. Klara po thotë që këta kanë një mbrojtje nga shërbimi sekret serb, kështu që këta fshihen nëpërmjet këtyre profileve fake të cilat i kanë përdorur për t'i dërguar këto kërcënime. Who was in that van when my father was beaten and tortured? Pyetja është që kush ishte në atë furgon ku babai u godit dhe u torturuar. Klara, the man that you make like a snapshot during the video call, you don't have any information what is his name? A ke një informacion se si është emri i personit i cili ka bërë screenshot momentin që or maybe how does he represent himself? Apo si e shfaqte veten, si e prezantonte veten? There was some written name on that in those messages. I think kishte një emër të shkruar në ato mesazhe. Sinković dikush i thot. There is no such a man under that por name. Nuk ekziston një person me atë emër, është një emër falso. Very confident that it will not be found out who he is. Ai është i sigurt personi në fjalë që nuk do t'i dihet identiteti, por së shpejti do të merret vesh po ashtu. But let's ask you directly, why did you need today to be on the interview with Euronews Albania? Why is it so important, let's say, to the people who are right now watching us, but even the international institutions? Pse është e rëndësishme për ty, Klara, që ti je sot në intervistë për të folur për këtë rast, jo vetëm për audiencën shqiptare, por edhe për atë ndërkombëtare? I want to let the public know that there is another attack preparing on my father. Dua t'ju njoftoj të gjithëve që po bëhet gati një sulm tjetër ndaj babait tim. Ndodhi një herë, edhe uroj që mos të ndodhi diçka tjetër, sepse fatkeqësisht mendoj se mund të jetë edhe më e rëndë. Plus kësaj, është dëgjuar dhe Aleksandër Vuçiç që ka folur në median lokale se babai i Klarës, Nikola, është një kriminal. Dhe sigurisht jam e friksuar se çfarë mund të ndodhë në vazhdim babait tim. Kjo është deklarata që ka dhënë Klara, në fakt Klara na ka kontaktuar 2 ditë më përpara. That these messages are written directly from the Secret Service. Ju duhet të kuptoni se këto mesazhe janë shkruar drejt për drejt nga shërbimi sekret serb. Dhe kjo gjë ndodhi dhe herën e parë, pra ishin po të njëjtat mesazhe, si herën e shkuar dhe këtë herë nga të njëjtat persona. Dhe fakti që këta persona po kërcënojnë edhe një herë duke thënë që ne do ju vim sërish, pra do ta bëjmë sërish të njëjtën gjë, sigurisht është alarmante si situatë. I would like to call on international institutions again to Dua t'i bëj një thirrje institucioneve ndërkombëtare sërish për t'i bërë presion që kjo çështje mos të harrohet dhe të parandalojmë që kjo situatë sigurisht mos të ndodhë. Shpresojmë që sigurisht nuk do t'i ndodhë asgjë Nikola Sanduloviç. Is your dad now moving freely? Or still he has some restriction even for his own security? Babai vazhdon të lëviz apo ka disa kufizime se e përket edhe sigurisë së tij?
He's forbidden to leave the country at the moment. Ai është ndaluar të lërë Serbinë, të largohet nga vendi, sepse ky është një problem shumë i madh. Have to go for treatments and for therapies dhe sigurisht është problematike sepse nuk mund të trajtohet apo të kurohet jashtë vendit dhe sigurisht duan ta mbajnë brenda shtetit. Kanë frikë se me kë mund të flasë. Ne jemi të monitoruar, ne dhe avokatët tanë në mënyrë ilegale. He was banned. Okay. So yeah, all kinds Madje of dhe avokati ynë është larguar një farë mënyre, në një formë hakmarrje që është bërë atij. Kjo është edhe jeta e tyre në këto momente. Clara, thank you. Thank you for being with us. Thank you for talking even right now for this situation, and we hope that the best will happen. And that your father will be good and secure, even though it will be hard in that country. Thank you. Mirë, falenderojmë edhe Klarën për këtë intervistë, nuk është shumë vështirë, kuptohet për shkak të situatës me babain. Këtu e mbyllim edhe Good Morning Albanians për ditën e sotme. Ne ndërkohë takohemi përsëri nesër. Gjithë mirat miq.